Përse akupunktura është e dobishme? Akupunktura shëron një spektër të gjerë të sëmundjeve dhe gjendjeve. Më efikase është ajo në shërimin e dhëmbjeve të kokës dhe dhëmbjeve në shpinë. Por këto nuk janë anët e vetme pozitive të akupunkturës. Është krejt natyrale. Nëse nuk jeni ndonjë adhurues i marrjes ilaçeve për secilën imtësi, sigurisht që do të ndaheni të kënaqur me akupunkturën, sepse është krejt natyrale. Ndihmon sistemin imun. Shumë hulumtime kanë vërtetuar se akupunktura është e mirë për sistemin imun. Do të thotë që me ndihmën e gjilpërave do të mund të prodhoni më shumë qeliza të bardha të gjakut që luftojnë infeksionet. Akupunktura po ashtu shëron shumë probleme shëndetësore, zbut dhëmbjet dhe ndihmon në heqjen dorë nga narkotikët, lehtëson simptomat e alergjive, depresionin dhe ndihmon në sterilitet. Po ashtu, lehtëson dhëmbjet tek pacientët që vuajnë nga kanceri dhe pasi të kenë përdorur kimioterapinë.